Buxheti miratuar këtë javë është një arritje shumë e rëndësishme. Pas përpjekjesh të mëdha e mundimesh jo të vogla. Një ndër tregusit më kuptim plot të kësaj arritje është spostimi 100 milion dollarë nga arka e shtetit në arkën e familjeve të punonjësve të këtij shteti dhe të pensionistëve. Rritja më e lartë e rrogave dhe pensioneve në një buxhet vetëm përgjatë gjithë harkut të 25 vjetëve. Dëgjojeni me vëmendje. Në 8 vjetët e qeverisë vjetër, u spostuan nga arka e shtetit në arkën e familjeve përmes rritjes së rrogave dhe pensioneve vetëm 124 milion dollar gjithsej. Ndërsa vetëm me këtë buxhet ne spostojmë në një vit 100 milion dollar. Ndërkohë që përmes uljes së taksës mbi rrogën, qoftë në sistemin publik, qoftë në sistemin privat, kemi spostuar 440 milion dollar në 4 vjet. Shtuar edhe 40 milion dollar në këto 4 vjet. Rritjet rrogave për policinë e shtetit janë afro gjysëm miliard dollar që nga duart e shtetit kalojnë në duart e qytetarëve në harkun e këtij mandati të parë qeverisës. Dhe mos harroni se në ndërkohë është dashur të shlyhe një mal 720 milion dollar borxhe të fshehura që gjetëm mbi tavolinë sapo morëm detyrë. Tre buxhetet tona të mëparshme ishin buxhete që mundësuan shmangjen e greminës financiare të vitit 2013, buxheti i parë, konsolidimin fiskal, buxheti i dytë, dhe qëndrueshmërinë e rritjes ekonomike, buxheti i tretë. Sot, nga një ekonomi që luhatej mes 0 dhe 1% kur ne morëm detyrë, kemi një ekonomi që këtë vit do të rritet mes 3.3 dhe 3.5%. Dhe do të vazhdoj të rritet kështu çdo vit, duke sjell më shumë zhvillim e natyrisht dhe më shumë mirëqenie. Deri përpara 3 vjetësh, kur ne bëm buxhetin e parë, 97% e shqiptarëve taksa pagus, e kishin në fyt lakun mbytës të padrejtisë taksës shesht, kush fiton dhe më pak, paguon dhe më shumë, kush fiton dhe më shumë, paguon dhe më pak. Ajo taksë ju thithë nga xhepat, 19 milion dollar në muaj atyre që fitonin më pak. Me njëherë, me atë buxhet, dhe në vijim çdo vit, ne filluam të kthejmë atyre. Pra 97% të taksa paguzve, mesatarisht 9 milion dollar çdo muaj. Dhe kur flasim për taksa e për kalim të parash nga shteti tek njerëzit, mos harrojmë se nuk janë vetëm ato 580 milion që në 4 vjetë si takojnë më shtetit, po arkës, familjeve të shqiptarve që punojnë dhe të pensionistëve. Janë dhe ato 26 milion dollarët që qeveria e vjetër, për mes tatimit të dyfisht dhe taksës së shesht, ja merë të biznesit vogël, të cilat falheqjes tatimit dyfisht që ditën e parë, dhe zerimit taksës për një pjesë e uljes saj për një tjetër, ne ja kemi hequr arkës shtetit për t'i kaluar në arkën e familjeve që jetojnë me një biznes të vogël. Por nuk ka mbaruar ende, sepse janë dhe ato 70 milion dollar në vit, ose 280 milion dollar në 4 vjet që qeveria e vjetër u hiqte nga xhepi njerëzve të këtij vendi, duke i detyruar i nënshtrohen monopoleve dhe të paguajnë ilaçet 30% më shumë se çmimi i vendeve të origjinës. Ndërsa efekti i taksës 10% mbi çdo ilaç, të cilën ne e bëm zero që në vitin e parë, është 84 milion dollar në 4 vjet. Pra ja dhe 364 milion dollar tjera që ka shkuar dhe shkojnë plus në arkën e familjeve shqiptare, fal 4 buxheteve të këtij mandati. Por duke thelluar më tej reformën shëndetësi, në vitin 2017, ne do të zgjerojmë listën e ilaçeve të rimbursueshme nga shteti dhe për plot 600 mijë shqiptarë. Kush janë këta? Ata janë njerëz të pasiguruar deri më sot, që nuk kanë përfituar dot asnjë rimbursim nga kjo listë dhe do të rimbursohen tani më plotësisht. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që 8 milion dollar çdo vit që njerëzit në nevojë për ilaçe dhe të pasiguruar nga pamundësia ose varfëria nuk do t'i shpenzojnë më për ilaçe, por do t'i mbajnë në arkën e familjes së tyre për nevojat tjera jetësore. Mjeku i familjes është falas, një shërbim pasor i cili prej këtij viti që më mbyllim nuk thith më 6 milion dollar si deri dje nga xhepat e të pasiguruarve, e më të pambrojtur dhe më të varfër,
sepse mbulohet 100% nga shteti për ta. Dhe këto para umbeten për nevojat tjera, këtyre 600.000 shqiptarëve të pasiguruar. Që do të thot, 12 milion dolar në 2 vitet e dyta të këtij mandati, plus 8 milion dolar rimbursime, bëjnë 20 milion, që ju shtohen 364 milionve që numërova pak më lartë, dhe e qojnë në 384 milion dolar në 4 vjetë, shifrën e përgjithshme të parave që nuk dalin më nga xhepat e shqiptarëve për arsye shëndeti, po mbeten atyre për nevoja të tjera. Dhe 384 plus 510 bëjnë apo s'bëjnë, afro 1 miliard dolar që shteti përmes kësaj qeverie ja ka lënë njerëzve dhe nuk i merr më në arkën e tij. Jan pak, mbase nuk janë shumë, por jemi bindur mjaftojnë dhe të projnë për të kuptuar vlerën e madhe të 1 milion votave që në qershor 2013 i hapën rrugë edhe këtij spostimi masiv parash nga arka e shtetit në duart e shtresës mesme dhe të varfër. Dua ta ndaj me ju vërtetën time se kur ju flas për arritje dhe rezultate, nuk jam as pak njeriu i kënaqur me veten apo me qeverinë që drejtoj. Dhe nuk dua në asnjë mënyrë që dikush nga ju të mendoj se po i them, shiko çfarë pune hatashme që kemi bërë. Çon këmbë, fillo dhe brohorit. As pak, madje përkundrazi. Jam unë, njeriu më i pakënaqur ndër të gjithë ju, dhe ju lutem ta besoni këtë. Sepse unë e di më mirë se të gjithë se sa shumë më tepër duhet bërë që Shqipëria dhe ju të gjithë të ndjeni të çliruar nga pesha e rëndë të shkuarës në çdo drejtim, në çdo hap që hidhni, sepse e di sa shumë njerëz janë ende larg rrugës së ndryshimit rinjësor që kemi nisur dhe që po ndodh për ditë, por që do ende vite për të bërë i prekshëm nga të gjithë, deri në fshatin më të largët, deri në familjen më të largët, sepse e di sa shumë janë boshllëqet dhe gabimet e shtetit me të cilat ndeshën për ditë qytetarët, që kanë nevojë për shërbimin e këtij shteti dhe shkojnë trokasin në derën e një zyre. Por nga ana tjetër, arritje rezultatet janë shumë të rëndësishme, jo vetëm të ndodhin, por dhe të ndajmë me njëri tjetrin, me fakte dhe shifra reale, sepse na ndihmon kuptojmë edhe vlerën e përpjekjeve që po bëjmë, edhe drejtsinë e rrugës ku po ecim. Për Shqipërinë e gjeneratës tjetër, për të mos humbur edhe 20 vjet tjera, si që humbëm 20 vjetë që shkuan, për të mos lënë që dhe një gjenerat tjetër të digjet si çdo gjë ajo që lindi pas rënjes murit të diktaturës.